Po shifi era ka të çafat, ka të çafat, se mos. Apo do lash ato? Ti e shkoj. Ha? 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 Uno? O, Miri, Pas ke qenë e rrezikshme me Myslym Shyr se. Sa do e thosha? Kur do zbresin nga 21 Myslym Shyr sot ti. Nuk e di sa stacione kam para. A, e pra. Kur dush? Jo, mër burë, jo, nuk du me të pengu. Merë me qetësi. 21 dhe Myslym Shyr jam gjatë. Kam ndalesa rrugës. Unë me bicikletë jam, ndalej ku du. Po pra zbret edhe hypën kur Edhe zbres. Me bicikletë jam, thonë. Pse nuk e blene një mjet ke Flori oficial ti? Akoma. Akoma. S'ka pas një mjet. Sa po merrsha kredin, thesh. S'ka pas një mjet fort për ty. Se jam të marrë më kredi tash se. Do futem. Do futem me case-in tim aty. Që, sa lek do hap gojën që do kredin. Se më thoshte mu faqezi, faqezi. Unë faqezi, po pak të njonën, po ti, me dy faqe të zeza. S'më rri, mo. Po e nxi komplet ose nxi fare. A të zbardhët është. Po edhe po se zbardha punë e modhe. Jo, më jo. Që më po robi, ka ndodhë pra. E vërteta. Edhe po të kanë marrë mësysh se se... Po, po, s'ka më mësysh. Sot, mbrëm se edhe u qethe, u rregullove. Ço, faqezi, ço. Ma ke shpif ke ja, faqezi, faqezi, ço tash. Të rregullosh faqet. Hajde. Faqja është në rregull, ka qenë. Faqen e murit thotë se karaj. Karaj sofa, ka dalë tulla. Il pingo, il pingo sta per bingo. Faqja ka qenë gjithmonë dhe do jetë gjithmonë e pastër. Ço faqezi, ço. A u edhe hipokrizia. Pas kemi, pas kemi prizë në këtu më. Apo s'po në kjo. Si Po vonë që celularin karikoj, karikoj telefonin, po. S'kisha unë këtu se ka ra bateria gjithë natën, s'di ku të karikoj. Si them unë. Po, edhe mu m'ishte fik mëngjes. Qa thura? Po. Ty të është fik që në darkë, po. Jo, isha në gjumë darkë. Hajde niza. Isha në gjumë darkë. Alo.